Gjejmë masën e dioksidit të manganit në 1.5 herë 10 në 23 njësi formulore, duke ditur që masa molare e dioksidit të manganit është 87 gram thyë për mol, kurse konstanta Avogadros ka vlerë 6.022 herë 10 në 23 mol minus 1. Përdorim dy ekuacionet për sasinë e substancës, të cilat përmbajnë njësinë ose masinë e masës dhe numrit të njësive formulore. Nga dy ekuacionet shohim që anët e majta janë të barabarta, atëherë është logjike që edhe anët e djathta të barazimeve do të jenë të barabarta. Nga ekuacioni fundit ne nxjerrim masinë e masës që do të jetë e barabartë me hersin e prodhimit të masës molare dhe numrit të njësive formulore ndaj konstantës së Avogadros. Pas zëvendësimit të vlerave për masën molare prej 87 gram mol minus 1 dhe numrit të njësive formulore prej 1.5 herë 23, si dhe konstantës Avogadros 6.022 herë 23 mol minus 1, ne gjejmë vlerën e masës së dioksidit të manganit pas llogaritjeve të bëra, që në këtë rast është 21.670 gram.